E voshëm që duhet kryhe sigurisht, sepse mes kësaj porte dhe portës A, ku ka ndodhur grabitja, pra pasi ka dalë, është dhe një port tjetër, dhe ajo është në kushte jo të përshtatshme sigurie, evidentuar kjo dhe në raportin e 2014-ës. Nëse para se të shkojmë deri në dinamikën, basi makina e pamë ngarkuar me thasët, ka dalë nga e njëjta port. Ka dalë nga e njëjta port, por duke përshkruar një rrugë të cilën shumë pak veta e din, në pjesën e fundit të aeroportit, tek kolibja qenve ku kanë qëndruar të policisë. Po, dhe aty më pas ka dalë. Pra janë shumë mirë të aeroportit. Dhe ky është ajo dyshimi që kanë ngritur prokuroria dhe policia. Dhe ka dalë nga e njëjta port. Si punojës apo ish punojës që drejtuesi mjetit ketë njohuri të plota. Futja, ju e pa dhe nga kamera, futja në tre kthesat që ka bërë drejtuesi mjetit ka një precizion dhe një saktësi të admirueshme. Makinat e aeroportit që i ju afrohen, janë makina ndjekje apo janë makina rastësore? Jo, janë e para, makina e parë që vjen tek video e parë është makinë e kompanisë BP. Ndërsa dy makinat e tjera kur si jo u theksuar. Njëra ishte Follow Me, është makina që i jep sinjalistikën avionit, po e treta makina tjetër është e ICTS-s. Jo, sigurisht. Makina e tretë, edhe makina e tretë është shërbime aeroportuale, kargo. Po, nuk është asnjëra nga makinat do kushte që asnjëri prej personave në dy automjete të cilat ndodheshin përballë nuk ka njoftuar policinë. Fillimisht sinjalin e parë e kanë dhënë shefit të sigurisë aeroportit të Rinasit, dy punojësit e sallës monitorimit, të cilat kanë njoftuar. Punojësit e sallës monitorimit të aeroportit. Të aeroportit kanë njoftuar shefin e sigurisë tyre se një makine me Benz me karakteristika ngjyrë kuqe ka hyrë në aeroport. E kanë parë në kamera. E kanë parë në kamera. Por këtu prandaj është arrestuar dhe shefi sigurisë sepse nuk ka bërë asnjë veprim të mëparshëm. Sa minuta kanë qëndruar në aeroport? 4 minuta rezulton, po duhet për llogaritje 4 minuta, 4 minuta 30 sekonda. Pra për 4 minuta 30 sekonda ai duhet kanë kryer gjithë operacionin, kanë mbritur, kanë marrë paratë. Nga momenti i hapjes derës, marrja e parave tek dhe dalja 4 minuta. Për sa minuta është lajmëruar policia, zoti Milot? Policia është lajmëruar pas largimit të autorëve të ngjarjes. Aeroporti thotë që ju ka lajmëruar.